Atë bëri përshtypje fjala e presidentes Osmani, shtëpia nuk mbahet pa miq? Po, si drejta, kjo është një thënje e famshme presidentit Rugova në vitet e 90-ta, të cilën presidenti Osmani ju referua në fjalimin e saj në Parlamentin Evropian. Dhe në fakt, sa herë që ka të nësënimit të tila të raporteve të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, që nuk ndodhin për herë të parë, edhe zoti Haradinaj, kur e ndosë taksën 100% ndaj Serbisë, raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin në një pikë shumë të ultë dhe gjithmonë janë njerëzit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, partia ish partia e presidentes Osmani, pra që e vën në pa këtë thënje të famshme të presidentit Rugova që shtëpia nuk mbahet pa miq. Me kë ka Osmani? Në vitet kur presidenti Rugova shkonte për herë të parë në shtëpinë e bardhë në e ka natyrisht me kurtin, nuk është as pak e vështirë që të kuptohet, pra sepse është ai që po i vendos këto politika dhe që tashmë pra e thotë edhe vetë Bashkimi Evropian. Shikoj, Gjemal, unë nuk besoj që pika që shqetëson Kosovën është fakti që Albin Kurti ka marrëdhënie personalisht si kryeministër i Kosovës jo pozitive me SBA-n dhe Bashkimin Evropian. Problem për Kosovën është që të largohen fondet e Bashkimit Evropian nga aty, fondet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për gjysmimi ushtarëve të KFOR-it. Është problem ngrirja e vizave dhe njërë tjetër që do duhej të bëhej funksionale në janar të 2024-s. Pra janë disa sanksione, jo personalisht ato me Kurtin ku thuhet e flitet rëndom se mund të shpallet nongrata e të tjerë me radhë. Pra kjo nuk është një çështje personale, këtu ke të bësh me Kosovën. Absolutisht, edhe pse në deklaratën zyrtare të zotit Escobar gjithmonë thon se raporti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk ndryshon me popullin e Kosovës. Për krahasim, për popullin e Kosovës nuk ndryshon pavarësisht edhe kjo ideja e sanksionimeve, pra në fakt ka pasur i pashë dhe sot që kështë e raportimet të reja për ngrirjen e vendimit për vizave, por kjo nuk pritet ndodhë, së dërela, pra burimit shumë ta ndërkomtarë thonë që është një procedurë e cila nuk pritet ndodhë, dhe në fakt diplomatë evropian thonë që nuk duan të ndëshkojnë popullin e Kosovës, pikrish, që nuk duan të ndëshkojnë popullin e Kosovës që ka pritur ka gjatë për liberalizimin e vizave dhe do të hyrë në funksion më një anartë të vitit 2024, dhe që nëse ka masa ose sanksionet do të merreshin kundër individëve që Bashkimi Evropian ose Shtetet Bashkuara të Amerikës për momentin pra i shohin si përgjegjës të eskalimit të situatës në veriun e vendit, por jo pra kundër popullit dhe ka gjasat janë minimale pra që vendimi për vizat të ndryshoj deri në janar 2024 kur duhet të hyjë në fusi.